U dënua me 8 vite e burg për korupcion, Aratiset ish ministria. Ministre jashme Ekuadorit njoftoi se një ish ministri i dënuar për korrupsion që kishte kërkuar azil në ambasadën argentinase në Quito është arrestuar. Është aratisur. Ministri jashtëm i Argentinës, Sebastiano Cafiero, informoi homologun e tij ekuadorian, Julian Carlos Holguin, se zonja Maria Duarte është aratisur nga ambasada Ambasadori Argentinas, Gabriel Fucas, u thirr menjëherë nga diplomacia ekuadoriane për të dhënë shpjegime në lidhje me aratisen e Duarte, e cila ishte strehuar në ambasadën argentinase në gusht të vitit 2020, pasi u dënua me 8 vite burg për korrupsion.